Vitrina e librit vjen edhe këtë javë me tituj i libra shmjafti interesant. Elena Ferrante është autorja e librit Historia Ratie e Qëndrese. Autorja misterioze, identiteti i vërtetis të cilës nuk dihet, por ndërko ka shitur qindra mira kopje në tërbotën, rivje në Shqipë, me pjesën e tretë të sagës napolitane që ka bërë për vete shumë ledzues duke mbajtur frymen pezu për vijimin e historisë. Historia Ratie e Qëndrese është vëllimi tretë i sagës napolitane, pas romaneve, mikesha gjeniale dhe Mbiemri emri i ri. Elena vazhdojnë të tregoj historinë e jetës sësaj e në mënyrë të tërthort edhe atë të, të linës. Ato tashmë janë gra. Lila është martuar, ka lindur një fëmi dhe është ndarë nga bashkëshorti saj abuzues. Elena është larguar nga lagja e fëmjeris, është diplomuar dhe ka botuar një roman të sukseshëm, në gjarje që i ka hapur dyjërt të saloneve intelektuale e mondane. Të dyja gratë janë përplasur me muret e burgut, që do t'i kishtë mbajtur të ndrydhura në një jetë varfërie, i dhe në nështrimi. Më në fund, atyre po ofrohen mundësit të më dha, toka e premtuar e me më mëcipimit femëror. Penelopa në luft, Ky është romani i pari Oriana Falacit, e butuar për her të par në vitin 1962 në një mbëdhjet vendet të botës të Penelopa në luft, atori are përshkruan me kurajo një dashuri antikonvencionale dhe kozmopolite është historia një shkrimtarje të re të dërguar në Amerikë për të gjetur frimzim për subjektin modern të një filmi. Historia një gruaje e cila e huaj në New York nuk nguron të sfidoj pa drejtësit e një shëqërije maskiliste duku u përbalur me tematika si homoseksualiteti, aborti dhe integrimi racial që janë aktuale dhe sot. Falaci, flet për vetën, për takimin e saj sajma Amerikën dhe për idejn bi Amerikën, atë të parën, iluzionin, atë të me pasmen, realitetin. Dite bardh e fyer, Elvira Dones Elvira Dones u lind në durës në vitin 1960. është diplomuar në letërsi Shqipe dhe letërsi Angleze në Universitetin Shtetëror të Tiranës. Quhe Milir Bejko, miku im quhet Max Bauman, e unë nuk di nga t'jam baj. Më duket si kur kam para vetës një facet të bardhë e gjitha për t'u shkruar. U bën dy orë që kruaj kokën si guak duke për t'u përfilime rëfimi si kasht kali e duke u vërtitur në pra apartamentë. Si do qofë, nuk duhet të stis asgjë. Ajo që ka ndodhur, ka ndodhur. Dua apo s'dua unë. Kjo nxarje rjestru kur pabesisht brenda stomaku të lodhur nga ulqera shumë vjeqare, që me sam bajment, duhet të ketë njësur të më tërturoj që kur isha në bark të si mëje, ndoshta edhe më parë. Êshtë një ditë e qetë në dukje, nga to që nuk të zënë frymen me një migjera të vogla, si për shembul të mbushësh frigoriferin e zbrazur me ushqime, apo të qësh për malosje këpucët të këpucari vetëm i qytetit e kështu më radhë. Spiunja, autor i këti libri, Paolo Kuelho, është një ndër autorët më të ledzuar në të gjithë botën. Ajo është një ndër fitu e të qmimeve më të më dha, ku një ndër këto është Crystal Words, i dhe nga forumi World Economic. Ajo është një ndër feministët e para që zgjodhi një jetë ndryshe për pritjeve të asaj kohë. Mund të ndjeri mësime nga jetë asaj, ku shpesh duhet të bindemi zërave më të më ne, ka thënë autorit. Libri do të dalë me 22 nëntor të këti viti, e do të përfshi jetën e mata Harit, arestimin e saj në Francë, si dhe dëshirën e fundit për të shkryuar letra. Romani do të mbaj e emrin Spiunja, ku është autor brazilian. Alkimisti është përkëthyrë në rreth të djetë gjuhë të botës.